pranë afër varezat ku përzhvillohet edhe ceremonia siç është përgatitur sipas protokollit, në cilën ceremoni varrimit kët është organizuar nga policia e Kosovës. Çdo polic pra është mbajë një lule të bardhë, një trandafil të bardhë ku ata po e presin themi kolegun e tyre, ndërsa s'ka mbetur shumë minuta për të dhënë lamtëmirën e fundit tu në fshatin e të lindjes, në varezat e fshatit Samadrezh, një fshat ky që është mbushur me plot njerëz, qytetarë nga anë mbanë Kosova e po ashtu funksionarë të lartë, polic, kolegë, zyrtarë dhe gjithë ata që e njohën rështirin Afrim Bunjaku, i cili, si që dim, ra në dëtyr në veriun e Kosovës me 24 dhjetor dhe jo vetëm u plagos dhe një kolegi ti, një polic, e disa të edhe dy të tjetë të cilët u lënduan. Pra e gjithë ceremonia edhe gjithë protokollë, themi dhe gjithë shka rëthë, ceremonisë e varimit është organizuar nga policia e Kosovës dhe është marë përsipër. Ne dy ulëm me pami me Shklan Kosova, po e mbulon pra televizionit gjithë këtë ceremoni nga të gjitha anët dhe pastaj do të lidhemi për informacionet të tjera.